Erdhur momenti i intervistës, ju uroj mirëseardhjen zotit Alket Hyseni, deputet i Partisë Socialiste. Kënaqësi, faleminderit që pranuat ftesën e Radio Televizionit Ora. Është kënaqësi për herë. Zoti Hyseni, sigurisht që do të ndalemi tek aktualiteti politik pasi presim një marrëveshje përfundimtare, më saktë një marrëveshje e cila do të kalojë në formën ligjore tani më në parlament sa i përket ndryshimeve të arritura në Këshillin Politik. A ka një draft i cili është dorëzuar kuvendit pasi nesër përfundon edhe afati i Komisionit për Reformën Zgjedhore? Jo, Komisioni nuk e ka ezauruar draftin e tij, ka një draft të Këshillit Politik i cili i është dorëzuar Komisionit. Komisioni do të shqyrtoj këtë draft, kuptohet që është ai faza institucionale e filtrimit. Besojmë që është i draft i dakordsuar i subjekteve politike dhe ne si Parti Socialiste edhe nga historiku dhe nga parimet që kemi ne i qëndrojmë marrëveshjeve dhe do të jetë një draft që do të mbështetet nga ana jonë. Por tek e fundit është komisioni që gjatë diskutimeve do të shikojë cilësinë e draftit përveç zgjidhjeve politike, po dhe gjuhën teknike ligjore të përdorur, formulimet e sakta, nëse ka problematika në zgjidhjet e dhëna dhe do t'ja përcjellë pastaj në përputhje dhe me vendimin e seancës plenare, do t'ja përcjellë seancës plenare e cila ka tagrin për të vendosur përfundimisht nëse ky draft do të përkthehet nesër në kodin e ri zgjedhor të Republikës Shqipërisë. Pra nëse do të marrë votat, po nesër është afati i fundit i komisionit, kur do të mblidhet komisioni? Për po, diskutuar draftin. Ka zgjidhje, komisioni mund të ketë një shtyrje të mandatit, mund të diskutohet shtyrja që në seancën e ardhshme, mund të ketë mekanizma të tjerë ligjor për të prezantuar këtë nismë edhe si iniciativë deputeti, ka mekanizma im si iniciativë deputeti, po unë besoj që do të përcillet në komision, edhe pse ashtu kemi rënë dakord, po dhe se kjo është procedura e përcaktuar në kushtetutë dhe në rregulloren e Kuvendit Shqipërisë, për të diskutuar dhe filtruar një herë mirë edhe ky draft dhe për të kaluar ndoshta në drafti përfundimtar. Kuptohet që draft quhet derisa kohë seanca plenare nuk ka votuar me quorumin e caktuar dhe për ne është rëndësishme që çdo draft që bëjmë të përkthehet në ligj nesër dhe që të përkthehet në ligj kërkon tashmë jo vetëm konsensusin e majorancës me opozitën jo parlamentare, po kërkon dhe një konsensus të plot apo të pjesëm me opozitën parlamentare për të mundësuar votat që kushtetuta ka caktuar për këtë rast dhe për ta bërë pikërisht këtë draft një ligj funksional. Ne duam të kuptojmë nëse gjatë kësaj rruge që duket e shkurtër do të ketë pengesa të tjera, edhe për faktin se pakica parlamentare mund të vendos veton sa i përket kërkesës për ndryshimin e sistemit. Pakica ose opozita parlamentare ka të drejtën e saj për të ngritur çështjet e caktuara, ne kemi pasur që në kryet herës dakord që përtej disa problematikave apo rekomandimeve të OSB Odirit, ne si Parti Socialiste kemi patur dy kërkesa tona të adresuara, një të cilën e kemi adresuar, çështja e votimit të emigrantëve. Opozita parlamentare ka pasur kërkesën e vetë pikërisht çështjen e sistemit, që ne kishim lënë që do të diskutohet nga komisioni, do të diskutohet, ata madje kanë paraqitur edhe një draft për ndryshime kushtetuese, kanë sjell si pas procedurës së parashikuar nga regulloria dhe nga kushtetuta një draft me amendime të kushtetutës pikërisht për çështjet zgjedhore, të gjitha këto nga pikpamja ligjore ne jemi të detyruar të shqyrtojmë dhe nga pikpamja funksionale unë besoj se do të gjejmë akordin me të gjitha aktorët e opozitave, se tashmë jemi ne që po merremi me të për të ekuilibruar opozitat brenda vetes, për të mundësuar që të gjitha aktorët të konvergojnë në një draft të gjithë pranuar dhe në fundi qëllimi është që Shqipëria të bëjë zgjedhje të pranuara edhe nga opozitat. Se ne, ju e keni parë, ne kemi besuar se mund të kishim gjëra dhe më të mira. Nga të gjitha opozitat. Nga të gjitha, nga të gjitha. Opozitat... Sidomos nga ato opozitat që nuk i pranojnë historikisht. Nga ato opozitat cilët unë ndjekje qardhje, edhe pse thashë që ne do të mbështesim dhe unë shprej opinionin tim që ne do të mbështesim draftin pavarësisht objeksioneve profesionale dhe mendimeve të ndryshme që ka brënda radhëve të majorancës, po ka ndonjë rrezik në këtë rast nëse zonja Hajdari për shembull bashkëkryetaria vendos veton? Rrezikohet marrëveshja e presidentit. Unë nuk mendoj që zonja Hajdari do të vendosë veton, sepse e do ta kishte deklaruar, ka deklaruar që ne do të qëndrojmë deri në fund
kërkesave tona, po pa penguar procesin. Janë disa procese që janë përtej subjekteve politike, mendoj unë, janë përtej zonjës Hajdari, përtej zotit Hyseni, përtej zotit Gjiknuni, përtej opozitës jo parlamentare, janë procese në të mirë të vendit. Dhe në këtë këndvështrim ne besonim që drafti që do të kalonim do të ishte një draft tjetër. Do të ishte një draft ku do të përfshinte të 23 rekomandimet e OSB Odirit, dhe pse jo dhe disa zgjidhje lokale që janë zgjidhjet tona, që nuk janë kërkesa të ndërkombëtarëve, nuk janë kushte për avancimin e integrimit të Shqipërisë, por mundi diskutonim qoftë çështjen e sistemit, çështjen e votës së emigrantëve, sikurse e diskutuam dhe ram dakord, çështje të tjera, të cilat kanë të bëjnë me zgjidhjet tona të brendshme, me hapjen apo mbylljen e listave, me proporcional apo majoritar. Këto nuk i shqetësojnë partnerët tanë, këto na shqetësojnë ne. Por që ndodhi, në fund të këtij procesi... Dhe shumë po që të arrinit në një dakordësi për marrëveshjen e pesëqershorit jo, edhe me ndërhyrjen ndërkombëtare. Fatkeqësisht u desh ko mbi 2 vjet që opozita të marri gjysmat e gjërave që ne patëm ofruar para se t'iknin ata nga kuvendi. Por kjo është zgjedhje tyre. Ata erdhën, kërkuan një reformë të madhe dhe përfundimisht mbajtëm strukturat e vjetra, sepse depolitizimi ka qenë kërkesa e dytë që ne si subjekt politik kemi patur që konvergonte edhe me rekomandimet e OSB Odirit. U kthyem pas në kohë me keqardhje, sepse ka ardhur koha dhe kishte ardhur koha që shqiptarët tashmë të menaxhojnë vetë zgjedhjet dhe jo subjektet politike të menaxhojnë ata veten e tyre, votën për veten e tyre, ta administrojnë, ta numërojnë këtë votë. Këtu nuk shkonte dhe unë mendoj që jemi në hapa prapa. Përveç shumë gjërave tjera, cilat mund të kishim adresuar edhe më mirë. Cilat do të kishit adresuar? Aspektet caktuara që kanë të bëjnë qoftë edhe me administratën zgjedhore, edhe ashtu si qula, qoftë me komisionin qëndror apo me strukturën e re të drejtimit, me tre trupat komisionerin dhe me dy trupat e drejtimit të sistemit zgjedhor në Shqipëri, të cilat në pikpamje profesionale kam objeksionet e mia. Sa i përket diskutimit që do të bëhet nesër në mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit, do të diskutohet për ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe për koalicionet parazgjedhore. Mendoni që ka një dritë jeshile për hapjen e listave, sepse kjo është një kërkesë e kaherëshme edhe e opozitës parlamentare? Shkon, ne nuk e kemi parë kur me fobi dhe asë shojmë me fobi. Thashë çështja e sistemit, se kjo ka të bëjë me sistemin. Po. Jo ka të bëjë me formatin se si i paraqitesh zgjedhjet dhe se si përkthehet vullneti i zgjedhjeve në mandate. Për ne ka qenë e rëndësishme të marrim besimin e njerëzve. Me çdo formulë tjetër, po e ke besimin, besoj që je fitus. Rëndësi ka programi, idetë dhe njerëzit që afron. Por them që duhet ta gjejmë akordin dhe besoj do ta gjejmë akordin, që edhe këtë ta kapërcejmë. Janë në drejtën e tyre legjitime edhe opozitarët parlamentar. Ashtu si që bëjnë kalkulimet e tyre dhe opozitarët jo parlamentarë, por demokracia nuk është kalkulim personal. Demokracia është kalkulim i të mirës përgjithshme. Dhe kërkesat tona dhe të drejtat tona mbarojnë në momenti ku konvergojnë me të drejtat dhe kërkesat e tjere. Pra ndaj unë besoj që duhet dhe do t'a gjejmë një ekuilibër dhe një konsensus edhe për këtë çështje. Konsensus do të thotë do të votoni, do të jeni pro hapjes listave për ndryshimin e sistemit? Jo, do të diskutojmë. Ne kemi detyrimin kushtetues së pari për të diskutuar çdo iniciativë që vjen nëpër futje. Konsensus për diskutuar. Jo, ne do të diskutojmë, por në fund të diskutimit mund të bijem dhe dakord, pse jo? Mund të jetë dhe opozita jo parlamentare dakord me çfarë pengon që të mos bini dakord nëse do? Procesit ne kemi hyrë me një synim të pastër ligjor për të përmirësuar kodin zgjedhor në përputhje me rekomandimet, por kemi pasur edhe një synim strategjik për të gjetur një akord i cili na tregon të gjithë bashkë përpara Bashkimit Evropian dhe partnerëve tanë dhe nuk na pengon në proceset integruese dhe nga ana tjetër një proces mirëfillesi politik që qetëson palët politike dhe e bën opozitën që ka ikur nga parlamenti, opozitën që i humbet zgjedhjet dhe nuk i njeh në përgjithësi, që të vinë zgjedhjet tek e fundit. Pra ne kemi toleruar edhe përtej parimeve që ne kemi patur, edhe përtej aty fokusi që mendojmë që edhe shqiptarët kanë në këtë moment për çështjet zgjedhore, vetëm e vetëm që ta bëjmë të mundshme pranimin e zgjedhjeve nga opozita. Po, çfarë është gati të toleroj majoranca në këtë rast, duke qenë se është në një pozicion më komod? Jo, si jemi komod, ne jemi mes dy zjarëve, ne jemi dy palë që janë një palë në fakt, sepse opozita jo parlamentare ka prodhuar opozitën parlamentare, nuk po e gjejnë dot me njëri tjetrin dhe kanë kërkesa deri diku dhe të kundërta absolutisht,
Ne jemi në mes të këtyre dy zjarreve dhe tashmë duhet të afrojmë qëndrimet e njërës me tjetërën. Por për ne është e rëndësishme thashë të qetësojmë ujrat politike në vend, të mos krijojmë pengesa për integrimin dhe çdo gjë tjetër jemi gati ta pranojmë, nuk kemi asnjë problem. Lista të hapura, lista të mbyllura, Partia Socialiste ka kandidatura dinjitoze që nuk i trëmbën fare as hapjes, as mbylljes listave, as majoritarit, as proporcionalit. Për ne e rëndësishme thash është idetë që do të japim shqiptarëve. Shqiptarët e kanë parë që ne punojmë dhe njeriu në punës e votojnë, dhe që rëndësi ka se si do kalkulohet pastaj ky vullnet me çfarë formule matematikore do të përkthehet ky vullnet në mandate. Këto i kanë shqetësim ata që e dinë që ose nuk votojnë, ose votojnë pak dhe duan që të marrin nga sistemi maksimumin. Nëse jeni të hapur zoti Hyseni ju si majorancë, atëherë pse nuk e keni pranuar ndryshimin e sistemit dhe të mos diskutohet tani më në këtë pjesë të dytë, po të diskutohet. Ne mund ta kishim pranuar që në fillim. Që në fillim, por ky shikoj nuk e para se s'është rekomandimet ose BOD-rit, e dyta ne kemi menduar që sistemi nuk është i keq realisht, jo për ne, për Shqipërinë, sepse ne kemi ndërruar në këto 30 vite së paku 4 herë sistemi. Dhe këto nuk i bëjnë mirë vendit, sistemet nuk janë çështje dëshire, nuk janë çështje që vijnë si rrufe në qiell të hapur. Kërkojnë një analizë, kërkojnë një përkthim brenda këtij sistemi të mentalitetit të vendit, të fazës apo zhvillimit shoqëror që ka vendi dhe të gjitha bashkë këto dhe të asaj çfarë synon. Ne kemi menduar që një sistem i cili prodhon një qeverisje stabil është më i mirë se një sistem i cili prodhon qeverisje të dobta. Shqipëria, për shumë arsye, për shkak se është në proces integrimi, për shkak se është në një tranzicion të mirëfill, pavarësisht se jemi në fund të këtij tranzicioni, qoftë politik, qoftë ekonomik, qoftë integrimi, mendojmë që i duhet një qeverisje stabil. Dhe qeverisje stabil nuk prodhohen nga të gjitha sistemet. Ka sisteme që prodhojnë qeverisje më stabil, ka sisteme që prodhojnë qeverisje të brishta. Le të themi qeverisje që bazohen në 5-6 parti të ndryshme, dhe ju e dini që këtu mungon dhe një kulturë e mirëfillt politike për të bërë marrëveshjen e të mirë të vendit dhe për të qëndruar atyre për një kohë të gjatë. Dhe për këtë arsye ne mendojmë që ky sistem nuk është i keq, po a duhet një tjetër? S'kemi fare problem. Ka qenë në fakt edhe kërkesa e shoqërisë civile dhe ndoshta edhe zëri i saj duhet ishte dëgjuar. Edhe e kemi dëgjuar. Ka është një proces prej 2 vjetësh tashmë i mirë diskutuar, nuk ka asnjë aktor apo faktor shoqërisë civile që nuk është dëgjuar. Nuk është konsultuar, nuk është mbajtur shënim, po tek e fundit edhe vetë ata kanë qëndrime të ndryshme, ne nuk mund të pranojmë dhe të zbatojmë çdo kërkesë të secilit nga ata. Janë dëgjuar, janë marrë parasysh, janë mbajtur shënim, do të merren në konsiderat ato që janë më të mira për vendin dhe jo ato që mendon secili që është më e mira. Do të flasim edhe për koalicionet, a është Partia Socialiste gati për heqjen e koalicioneve parazgjedhore? Kjo nuk ka qenë kërkesa jonë, dhe nuk është që të sqarohemi, kjo është një kërkesë e ardhur nga opozita, po në fakt edhe kjo një nga çështjet që nuk bën problem për ne. Ne jemi fakt partia politike më e madhe në vend. Dhe si e tillë, ne do të dëshironim që garat të ishin nominale, të ishin personale. Por kemi hyrë dhe me koalicione në rastet caktuara, kemi hyrë dhe vetëm. Në çdo rast ne kemi treguar që jemi partia kryesore në vend. Të dy formulat tash varen nga ajo çfarë u prezanton njerëzve. Kur nuk u jep shpresë, mblidhi sa të duash, bëj koalicione apo dil të vetëm, shqiptarët nuk të votojnë. Shqiptarët të votojnë kur ti u jep shpresë dhe u jep besim se ditë bësh punë. Nëse ti si opozit ikën nga proceset, nga institucionet, nga proceset zgjedhore, ikën nga përgjegjësitë që ata të kanë dhënë me votë, haroje se do të votojnë ndonjë ditë. Në zgjedhjet e 2021, si do doni të shkonit me koalicione parazgjedhore apo? Është herët për ta menduar. Ne tani po mendojmë se si të përmirësojmë kodin zgjedhor dhe po që nevoja dhe kushtetutë në Republikën e Shqipërisë në këtë aspekt të çështjeve zgjedhore dhe kemi gjithë kohën e durë për të menduar nëse do hym me koalicion apo nëse do hym vetëm. Dëshira ime personale është secili tash në kuptimin popullor ti masi brirët vet dhe të dalë shqiptarëve ballas dhe të thot un jam ky subjekt, un kam këtë program dhe këtë platform, kam dhe këtë ekip, më voto. Pjesa tjetër është taktikë strategjike. E favorizon kjo Partinë Socialiste? Si kemi bërë kalkulime, po thash, për ne nuk janë të rëndësishme kalkulimet.
Për ne e rëndësishme është procesi, e rëndësishme është e ardhmja e Shqipërisë. Po kanë ata ekspertë që kanë bërë kalkulime dhe thonë që favorizon majorancë. Po ka dhe nga ata ekspertë që përsëri të favorizuar jemi me çdo formë tjetër, kështu që nëse favorizim quani fitore në zgjedhje. Ne dalim fitues me çdo kalkulim. Kështu që prandaj themi jemi të hapur. Pra, nëse do të diskutoni parimisht në Këshillin e Legjislacionit, nëse fillon procedura, nëse fillon procedura, është një mbledhje përbashkët dhe Këshilli i Legjislacionit dhe Komisioni i Ligjeve, do të prezantohet nisma nga nismëtarët, do të caktohen relatorët e nismës, do të bëhet një kalendar i punës së kësaj mbledhje të përbashkët për të bërë të mundur që në një kohë sa më të shpejtë të sjellim seancën plenare mendimin dhe është seanca përse që do të vendosi. E tham që është çështje, është propozimi i opozitës parlamentare, por a nuk do të duhet ndoshta që nëse do të vendosej që partitë hynin pa koalicione në zgjedhje të kishte edhe dakordsinë e opozitës jashtë parlamentare majoranca? Friga ime është kjo që nëse llogarit bëhen nga kalkulimet personale, të jeni të bindur që nuk mund të kemi kur një opinion të përbashkët. Sepse nuk ka asnjë ekuacion matematikor që të realizoj që 60 apo 130 subjekte që janë të regjistruar në Shqipëri të kenë një ide të përbashkët për formulën. Kjo ka të bëj me formula dhe me kalkulim të pastër elektoral. Nëse debati do të bëhet në aspektin parimor, në aspektin e asaj çfarë i ofrojmë atyre që na votojnë, çfarë ofrojmë shqiptarëve dhe çfarë i ofrojmë Shqipërisë, në këtë aspekt ne mund ta gjejmë konsensusin edhe me opozitën jo parlamentare edhe me ata parlamentare, por të mos i ndajmë gjërat. Marrëveshja me opozitën jo parlamentare ka qenë për kodin zgjedhor. Po. Për kushtetutën nuk ka pas marrëveshje. Që do thotë nuk ka as pengesë për diskutuar aspektet e tjera që kushtetuta parashikon për çështjet zgjedhore. Si e tillë, prandaj jemi në një proces të diskutimit të kësaj nisme dhe nuk mund ta parashikojmë se çfarë vendimi do të merret në fund. Sa i përket listës emërore, është vendosur në Këshillin Politik që një në tre kandidat nuk do të jetë grua, lista emërore do të rrëzohet nga ana e KQZ-së së re të reformatuar, rrezikohet ndoshta në këtë mënyrë që partitë të mbeten edhe pa kandidat për shkak të kësaj kërkese? Jo, nuk mendoj ashtu, unë mendoj që partitë kanë të qartë që nuk mund të luajnë më me përfaqësimin gjinor. Flas për partitë të tjera sepse Partia Socialiste e ka respektuar kuotën gjinore edhe me kodin aktual. Por tashmë ne kemi bërë të detyrueshme. Jo më 30% në listë të jenë gra, sepse taktikisht shqiptar duhet ta dinë ç'bënin për shumica e partive. Po. Vendosin një grua në treshen e parë, se kështu e kishte kodi, dhe pastaj 30% totale plotësonin në fund të listës, ku kishte pak ose as pak shanse për të zgjedhur një përfaqësuese e gjinisë më pak të përfaqësuar. Në rast si konkret kanë qenë femrat. Tashmë kemi bërë që në çdo tre emra, njëri është i gjinisë më pak të përfaqësuar dhe e kanë të pamundur partitë politike të mos e respektojnë sepse përndryshe nuk ka më gjob siç ishte në kodin aktual. Por ka kthim të listës, refuzim të listës, dhe që do të thotë që partia politike që nuk e respekton, po mund të djegi edhe listën për atë rajon apo qark të caktuar. Ka ndodhur që edhe kur kanë qenë në listën emërore, gratë më pas janë dorëhequr. Çfarë garancie ka që kjo nuk do të ndodhe edhe në këtë proces? Kanë qenë një fenomen sporadik, i parëndësishëm, mendoj unë, në momentet caktuara, por unë nuk ka qenë shqetësim. Unë nuk di që të kem në zonën time ndo një zonjë e cila hym pa dëshirë dhe kur i vjen rada të tërhiqet. Gratë vërtet janë më të ralla, por ato që meren janë zonja të nderuara, cilat meritojnë mbështetje dhe unë jam i bindur që janë të gjitha mekanizmat ligjor për të garantuar këdo zonjë që ka pranuar të jetë në listë, që nëse i vjen rada emrit të saj për të zgjedhur, të mos ketë asnjë frikë dhe asnjë problem. Kështu që nuk më duket një fenomen shqetësues fare. E përmendët votën e emigrantëve si dakordsi të arritur me konsensus në Këshillin Politik, është e mundur që të realizohet në zgjedhjet e ardhshme, duke qenë se ende nuk ka nisur as regjistrimi i diasporës. Për te dëshirës son dhe brenda kësaj dëshire unë bëj pjesë në një grup të veçantë deputetësh, të cilët kanë shumë më tepër se pjesa tjetër të drejtën për të ngritur zërin për emigrantët.
Qarku i Vlorës, ku unë jam deputet, është qarku që ka numri më të madh të deputetëve. Dhe po ta vënë re dhe për pjesëmarrjen në votimin, qarkun e Vlorës është më e ulët në gjithë nga të gjithë qarqet e tjera, sepse numri i emigrantëve është shumë i madh dhe ne dëshirojmë patjetër që t'u japim zë real atyre. Duke qenë se e kanë të pamundur të gjithë për të ardhur në Shqipëri për të votuar, ne kemi kërkuar me forcë dhe kemi qenë ndoshta ne zëri kryesor dhe brenda majorancës për ta prezantuar këtë sinizëm, sepse kjo ka qenë iniciativë e mirëfillë e Partisë Socialiste, që para dy vjetësh, po edhe gjatë diskutimeve në këshill, tashmë dhe në komision. Unë mendoj që fatkeqësisht ne mund mos jemi dot gati për këto zgjedhje, për zgjedhjet e 2021-shit, për t'i mundësuar emigrantëve drejt në votës, por e rëndësishme është që ne kemi futur mekanizmat ligjor të plot dhe i kemi hapur rrugën administratës zgjedhore tashmë, sepse do të një kompetencë që i kalon drejt për së drejti komisionerit zgjedhor dhe administratës zgjedhore për të ndërtuar hapat konkret dhe aktet në ligjore dhe për të, nga ne do të ketë gjithë mbështetjen financiare për të mundësuar një orë më parë të drejtën e emigrantëve, drejtë e cila fillon me evidentimin e vendbanimeve të tyre, listimin e tyre, heqjen e tyre nga listat në përqarqje të veçanta, për mbledhjen e tyre në një listë të vetme, e cila besoj do t'i atashohet qarku Tiranës, dhe mundësimin e votës. Nëse kjo do të ndodhë në 2021-shin, apo do të ndodhë në zgjedhjet lokale të kur i vjen rada në 2023-shin, unë nuk mund t'a them, por unë uroj dhe shpresoj që ky vullnet i joni politik që u përkthye në marrëveshje dhe besoj do të përkthehet në ligj nesër, të mundësoj një orë më parë të drejtën e emigrantëve për të votuar. Edhe një çështje të fundit, sa i përket shitblerjes së votës, një nga problematikat e ngritura edhe të kërkuara për gjetur një zgjidhje nga ana e opozitës, është një fenomen sipas tyre i përsëritur, por ende nuk kemi parë nga ata persona që janë të dënuar për shitblerjet e votës. Mendoni se fakti që tani më do të hetohet nga SPAK-u krimi zgjedhor mund të marrë një zgjidhje ky fenomen? Unë ndaj një mendim ndryshe që ka patur raste të dënimit të krimit zgjedhor. Ka disa të tjera të cilat janë në hetime sipër ose në procese sipër gjyqësor. Kuptohet që krimet zgjedhore janë krime të vështira për të provuar dhe mundësia që ne kemi dhënë tani me këtë marrëveshje për t'i kaluar ato tek SPAK-u, një strukturë më e specializuar. Pa. Dhe më autoritare, le të themi dhe më autoritare, ka edhe një qëllim edukativ, pra duke e ngritur shkallën e hierarkisë së veprave, tek struktura më e frikshme, le të themi, në kuptimin se ligjit tek fundit ka edhe frikën mbrapa, ka edhe anën edukativ, ka edhe anën e sanksionit. Unë mendoj që i kemi dhënë një mesazh të qartë të gjithë administratorëve zgjedhor, që nuk mund të luhet më me votën. Dhe kur them administratorëve zgjedhor, patjetër dhe subjekteve zgjedhore, cilët kanë dhe ata, mund t'jenë dhe ata subjekt i këtyre veprave penale. Ishte një kërkes e opozitës për t'i kaluar të gjitha, edhe pse nga pikpamja ana profesionale e penale, mua më duket pak e egzageruar, por me që ishte kërkes e tyre, ne e pranuam, letë shpresojmë që ky sankcionim i ri, kjo forme e re e trokiturit në derën e çdo njeriu do t'i bëj më të përgjeshëm këdo dhe të kemi sa më pak fenomenet të krimit zgjedhor, i cili nuk është i fenomen shqiptar. Ju keni dëgjuar demokracitë zhvilluara, cilat kanë problematika, edhe kriminale. Jo më larg se para disa ditësh, për shembull, ish ministri i drejtësisë së Japonisë u arrestua për krim zgjedhor, për blerje të votës. Pra këto janë fenomene në demokraci që bashkëtojnë. Diku janë minore, diku janë të egzageruara. Shqipëria mund të ketë vuajtur më shumë se demokraci të tjera të zhvilluara, po jo më pak se vende të rajonit. Shpesh i kemi fryrë dhe vesh. Ju garantoj, unë jam një person i cili jam marrë me zgjedhjet, kam qenë në gjitha strukturat, e kam filluar që nga komisioner e numërus dhe derisa kam qenë dhe përfaqësues politik, ne shpesh i kemi fryrë vetë, sidomos opozitat inatëqore dhe fëminore që nuk kanë pranuar rezultatin dhe i kanë fryrë më tepër se që në realitet krimet zgjedhore. Më kujtohet fushata e fundit, ku më problematike ishin vetë kjo opozit që është sot, ku ishim ne të priru për të ruajtur procesin
dhe për të mos cënuar parimet dhe për të mbrojtur njerëzit që donin të vinin të votonin nga ofertat pa fund që mund t'i bënin përfaqësues të kësaj opozite, oferta të nivelit korruptiv po edhe të nivelit të friksimit, edhe dhe pas zgjedhjeve ishin ata që dolën dhe thanë që i bleu PS-ja. Shpesh dëmtojmë vetë imazhin ton, po unë mendoj që ky është një fenomen që ekziston, i kemi pas një ligj të mirë për ta goditur, po ndoshta nuk është përkthyer në rezultat 100% edhe fal një sistemi të brisht të drejtësisë. Sot e kemi më të mirë akoma dhe më të fortë. Kemi jashtë funksionit ligjin, jo të brisht. Ligjin, besoj që fal reformës një sistem drejtësie shumë i mirë do t'i vi shqiptarëve dhe të dy këto shtodhe vullnetin politik të palëve, unë mendoj që do të mundsojnë që Shqipëria të mos ketë më problematika të kësaj natyre. Faleminderit zoti Hyseni për. Ju falenderoj juve.